Konsiderojmë se deklaratat e tilla janë tendencioze dhe forma më e mirë për të fshehur qasjen selektive të Ministrisë së Kulturës Karshi Komunës së Zhelinës. Andaj, për të qartësuar opinionin publik në mbledhjen 165 të qeverisë së Republikës së Maqedonisë që u mbajt në hapësirat e Komunës së Tetovës me datë 12 nëntor 2019, me ftesë të kryeministrit ishim si komunë përfaqësues dhe paraqitëm pikat dhe problemet të cilat tangojnë komunën tonë, informuam kryeministrin dhe ngritëm shqetësime në lidhje me qasjen jo korrekte të Ministrisë së Kulturës. Për të plotësuar informacionet për opinionin publik dhe qytetarët tonë, informojmë në vitin 2018, në bashkëpunim me Shoqatën për Kulturë Adrion, në Ministrinë e Kulturës, Komuna e Zhelinës aplikoi për mbështetje financiare për festivalin e trashëgimisë kulturore në vlerë prej 3 milion denar, përgjigja negative. Me 25.6.2019, me numër rendor 09690-3, Komuna e Zhelinës sërish dërgoi kërkesë për mbështetje financiare në Ministrinë e Kulturës për edicionin e dytë të festivalit të trashëgimisë kulturore. Për të njëjtin morëm 2 përgjigje negative, 24.7 dhe 12.8.2019. Më datë 10.7.2019, me numër rendor 11757-1, kemi aplikuar me projekt themelor për qendër për kulturë, me 30.7 sërish përgjigje negative. Më datë 17.10, me numër rendor 09118-1, shkres deri tek Ministria e Kulturës për planifikime buxhetore për qendrën e kulturës dhe festivalin e trashëgimisë kulturore, tani më përgjigjen të gjithë e dini është negative. Në prezencë të kryeministrit, në po të njëjtën seancë, theksuam se Ministria e Kulturës ka përkrah komuna të ngjashme rurale me projekt shumë të mangët artistik, po të njëjtë me bashkrealizues dhe e kam përkrah financiarisht, ndërsa neve jo. Informuam gjithashtu kryeministrin se jemi e vetmja komunë rurale me mbi 30.000 banor dhe nuk kemi një qendër adekuate për kulturë, për të cilën ministri këshilloi vet në seancë konkrete, këshilloi Ministrin e Kulturës që të marrë parasysh dhe të marrë në konsiderat kërkesat reale dhe kërkesat e nevojshme për të planifikuar mjete në buxhetimin e vitit 2020.